Të nderuar shikues të televizioni Shenja, mirëmbrëma. Natyra apo fyzisi që na rrethon shpesh herë mbetet enigma e vetme për njeriu. Madje jo vetëm në histori, por edhe në bashkëkohësi. Raporti i njeriut me natyrën ka përcjell historinë njerëzore dhe mbase ka qenë parakushti kryesor i ndërtimit të shpirtit apo gajstit, siç themi, të epokës përkatëse. Moderniteti e posaçërisht periudha e iluminizmit karakterizohet me veçimin e njeriut nga natyra, duke krijuar egon e tij pas një rrugtimi të gjatë dhe të dhëmshëm historik. Njeriu krijon subjektin si vetë referencial, si një uni dhe tjetri për të në këtë rast ishte natyra. Superiorizimi i njeriut dhe inferiorizimi i natyrës vijnë akoma më të theksuar në periudhën e industrializimit dhe kolonializmit evropian. Përkundër këtij eksploatimi, popujt më tradicional arrin të arruajnë një ekuilibër në raport me natyrën, fal besimeve, dokave dhe mbi të gjitha metafizikës së ngërthyer fort në besimet popullore. Njështu edhe tek shqiptarët të cilët përjetuan fytyrën mbase më të keqe të modernitetit, atë të modernitetit të dhunshëm, gjatë periudhës së vetë qeverisë socialiste. Raporti me natyrën megjithatë arriti të kultivohej përmes përshpirtësimit të saj. Edhe atë, siç thash më herët, fal besimeve popullore të cilat megjithatë subjektivizmi nuk i ka bërë të huajsohen shqiptarët nga natyra. Për të diskutuar këtë që sapo thash, në studio kam një mysafir shumë të respektuar, i cili së fundi ka realizuar një ekspozitë të quajtur Art Terren, me çras përmes fotografive ka arritur të na ekspozojë lidhjen komplekse të botës humane dhe botës natyrore. Për më tepër, ai është edhe autori i librit Ekokultura, fryti një pune të gjatë studimore që ka të bëjë me po të njëjtën temë, raportit të njeriut me natyrën. Gjithsesi, natyrën në kulturën popullore shqiptare. Ai ka doktoruar në Universitetin e Strasburgut, është ligjërues në Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina, në Fakultetin Filozofik në Departamentin e Sociologjisë, ku ligjeron lëndët sociologji e kulturës, praktikumi sociologjik, metodat kualitative në sociologji, shoqëria dhe mjedisi dhe sociologjia e memorjes kolektive. Ai po ashtu është i angazhuar edhe në Fakultetin e Artit, ku ligjeron lëndët e sociologjisë së artit dhe lëndët muzika dhe shoqëria. Me mua sonte profesori im gjithashtu, i nderuar i periudhës sime të studimeve, Shemsi Krasniqi. Profesor, mirë se erdhët në Shkup. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën dhe për interesimin tuaj për të biseduar për temat cilat i propozove. Ju faleminderit, ardha juaj na nderon, mbase keni ardhur nga Prishtina, keni marrë rrugën deri këtu. Kjo është edhe një nder i veçantë edhe për shikuesit tanë. Profesor, unë kam përcjell këtë ngjarje, domethënë përmes mediave, normalisht nuk mund ta arrit vi në Prishtinë. A kena mundësi pak të flasim për nocionin e ekokulturës, në një koncept relativisht i ri, mendoj, në shkenca sociale, dhe nga që jemi mësuar gjithmonë që për çështjet e ambientit të përkujdeset ekologjia, por ja që ka diçka më të thellë se kaq, është ekokultura. Ç'është ekokultura, profesor? Faleminderit. Po. Ekokultura si fjalë është një neologjizëm, është fjalë e re, që përbëhet prej pjesës parë eko që nënkupton ekologjinë dhe kultura që dihet, domethënë ka të bëjë me kulturën. Domethënë është fjala për një kombinim, domethënë mes ekologjisë dhe kulturës, ose më mirë me thonë për një mënyrë të reprezentimit të natyrës dhe mjedisit jetësor në kulturën e një populli ose kulturën e një vendi ose një kombi. Si koncept është kogja kompleks, sepse ajo që ka të bëjë me dijen ose me praktikat ose me
sjelljet tona në raport me mjedisin, ajo kryesisht është quajtur si vedije ekologjike, deri dikun edhe si edukat mjedisore, ose vedije mjedisore, ose kësaj diçka. Mirë po, me ekokulturën kam dashur të kësaj disa dimensione tjera që shkojnë përtej vedijes, që nënkuptojnë edhe anën simbolike, anën etike, anën metafizike, anën simbolike të lidhjes së njeriut me natyrën. Prandaj ekokultura si koncept është më i gjerë se sa vedia ekologjike, sepse vedia kryesisht konsiston në pjesën racionale ose në atë pjesën që është pak më praktike, që në mënyrë më praktike i merret në farë mënyrë me rregullimin ose me definimin e raporteve tona me natyrën, ndërsa ekokultura e nënkupton edhe pjesën mitike, simbolike, etike, imagjinare e shumë çka tjetër. Okej. Ju në librin tuaj flisni edhe për besimet popullore. Çfarë roli kanë luajtur besimet popullore, po themi kushtimisht pagane, ritualet e ndryshme, tradicionale, mishruar në kulturën tonë popullore shqiptare, në vendosjen e këtyre kuilibrave, po themi, shpirtëror në mes natyrës dhe individit? Po, besimet, ato që quhen besime popullore, ose besimet lashta, ose kushtimisht themi edhe pagane, ato po ashtu janë një pjesë e kulturës njerëzore. Janë pjesë e traditës, janë pjesë e mënyrës qysh kanë menduar, edhe qysh vazhdojnë të mendojnë, ose qysh vazhdojnë të sillen e veprojnë, do të ende një pjesë e njerëzve. Thotë, kjo është një pjesë e rëndësishme e kulturës, edhe duket që është ajo pjesa ma arkaike e kulturës, ma e vjetër e kulturës, domethënë që ju kanë mbijetue shumë e shumë ndryshimeve, shumë e shumë transformimeve, shumë e shumë shekujve, me thonë, edhe mileniumeve në fakt, sepse elementet ose format e ndryshme të besimeve popullore duket që janë as të lashta sa është edhe vetë njeriu. Thotë si punë e këtyre metamorfozave që quhen, për shembull, ose atyre shejtrimeve ndryshme, domethënë të elementeve ndryshme të natyrës, këto absolutisht janë të lashta sa krejt historia njerëzore. Këto kanë pas një rol, edhe kanë edhe matutje një farë roli që në një krimin e një farë, ose në mbajtjen e një farë ekuilibri, kështu shpirtëror dhe ekologjik, për faktin se në raport me natyrën krijoj një farë konsiderate, një farë vlere që e ndalojnë njeriu që t'ja teproj, si më thonë, ndërhyj në rendin natyror, ose ta shtrembroj, ose ta ndryshoj, ose ta transformoj në mënyrë të dhënshme rendin natyror. Thotë është një farë tendencë, një farë mënyrë, është një farë prirje që këto besime me ndalë një farë ekuilibri, një farë balanci, me rujt një farë balanci, sepse nëse ndërhyn kështu pa nevojë, ose në mënyrë brutale, ose në mënyrë të dhënshme në rendin natyror, atëherë besohet se krijohet një farë ndëshkimi hynor, që në gjuhën popullore ose në kulturën popullore është i njohur si ahti, ose afti, dhe thëtë. Diçka që të zënë, qoftë se ke prish, je bo i dhënshëm, ose ke ndërhyrë në rendin natyror, siç është për shembull puna e prerjes së pemëve, ose prerjes së dronjve, ose prerjes së lisave të vjetër, ose shkatrimi i qerdhëve të zogjve, ose vrasja e kafshëve, domethënë pa nevojë, ose pa arsye të tjera. Ka shumë arsye pse. Pash ca koncepte të reja të përdorur në librin tuaj, si puna e spiritualizmit ekologjik, ekologji sakrale, antropologji e natyrës, edhe pse duken sikurse sinonime të njëra tjetrës. Ato në thelb shënjojnë një raport mistik me natyrën. A mund të na shpjegoni diçka më tepër? Po, kjo dija jonë që në raport me natyrën është pak a shumë është koncentrue në atë dijen racionale.
Po. Thotë edhe shkencat cilat janë ndërtu, ose edhe sistemi i shkollimit, ose sistemi i edukimit që e kemi marrë në për shkolla e tjera, është i bazuar kryesisht në këtë viljen, që manë ose në këtë linjën e racionalitetit, edhe në kështu qasjes një farë mënyre pozitiviste, jo pozitive, po pozitiviste, në kuptimin e fakticitetit, jo se fakticitetit e tjera. Kjo e ka anën e vetë pozitive edhe kjo, sepse racionaliteti dihet që është shtyllë që në anë e kulturës e njerëzimit e tjera, por edhe lënja anash e irracionalitetit, edhe e mitikës, e mistikës, ose meta-racionalitetit. Meta-racionalitetit, kushtimisht me thanë, ose e asaj që quhet sakrale e tjera, atëherë varfron kulturën njerëzore. Edhe varfron, edhe e redukton në farë mënyrë edhe relacionin tonë në raport me natyrën. Kështu që kjo ana sakrale, ose mitike, ose mistike, simbolike e tjera, e lidhjes tonë me natyrën, faktikisht është ajo që quhet tash në debatet bashkëkohore, ekologji sakrale. Thotë, çdo kulturë ka dije, ka vlera, ka norma, ka parime, cilat e sakralizojnë elementet e veçanta të natyrës. Edhe në kulturën shqiptare kemi plot. Ne për shembull diellin, zjarrin, ujin, tokën, plot elementet natyrës cilat kanë një farë dozë të sakralitetit në kulturën popullore, në kulturën tradicionale. Ndërsa kultura moderne sikur i ka braktis këtë farë sakralitetit natyrës, natyrën, si që thatë edhe ju në fillim, do të ka shëndruar në objekt, e ka shëndruar në pronë, e ka shëndruar vetëm në resurs, i cili duhet të shfrytëzohet, duhet të transformohet, duhet të njihet në kuptimin që të përdoret sa ma lehtë e sa ma mirë e tjera. Edhe duke e shëndruar kështu, duke e objektivizuar natyrën komplet, duke e shëndruar në objekt, ne një farë mënyre kemi humb atë baraspeshën tonë, e kemi prish baraspeshën tonë, sepse ne do duhet ishëm shumë të kujdesshëm, jo vetëm për veten tonë, por edhe për vetë natyrën, edhe për krejt elementet cilat e përbëjnë jetën, sepse ne nuk mund të jetojmë vetëm në natyrë. Ne duhet kemi respekt për jetën, pa marrë parasysh se në cilën variant zhvillohet ajo. Anë variantën vegetale, animale, apo çfarë variant. Duke e kuptuar veten të lidhur, ndërlidhur në zinxhirin jetësor, duke kuptuar njerëzimin ose njeriu të lidhur në zinxhirin jetësor, atëherë jemi shumë më të kujdesshëm edhe ndaj ekosistemit, edhe ndaj tokës, planetit tonë, cilin e kemi në farë mënyrë si andhe. Ndër elementit e shumta të ekokulturës që ju përmendni në librin tuaj, kishte një sër të elementeve, është e pamundër të cekim të gjitha, madje ju mund të preferoni cilat ju keni dëshirë të përmendni, po mua më bën përshtypje shumë ahtin që e përmendet pak më herët, bekimin, bejen, hakun dhe shejtërimin. Po. A mund të na flisni pak? Jo për secilin, po ose nëse ka ndonjë më specifike që juve metamorfozën e përmendet më herët. Po, është metamorfoza, mësane është shembullimi, janë një sër, në libër janë dikon 18 kësi koncepte ose elemente që ju kam quajt elemente të ekokulturës, sepse kam reflektu, kam mendue, kam studiu literaturë, kam gjurmu dhe të të dhe gojdhana, legjenda, pasane biseda, intervista që kam bërë në teren, gjitha këto. Edhe për një kohë gjatë kam mendu rreth këtyre dhe kam arrit të identifikoj dikon rreth 18 kësi koncepte ose elemente që i kam quajt elemente të ekokulturës. Edhe ajo që kam konsideru kryesoren edhe kam vendosur në rand parë është ajo që e përmenda pak më herët që është ahti ose afti, se gjendet në 2 variantat. E kam shikuar se si definohet kjo në fjalor, edhe në 2 fjalor të rëndësishëm për gjuhën shqipe që janë aktualisht,
në asnjëri nuk e kam gjetë atë definimin e plot se si e gjenë teren. Terene e gjenë ndryshe, ndërsa në fjalor e gjenë shumë të reduktuar, në kuptim shumë të reduktuar. Terene kam gjetë në atë variantën që në qoftë se dëmton ndonjë vlerë e cila ndonjë vlerë natyrore, por që është njëkohësisht edhe vlerë simbolike, siç janë për shembull lisat e vjetër, që janë pika referente në një hapësirë ose në një komunitet ose në një vendbanim, ose që me të cilët lidhet ndonjë ngjarje e caktuar ose ndonjë praktikë njerëzore, si puna e kuvendeve për shembull, ose e atyre të pameve për shembull, ose takimeve ose ndejave etj, ose edhe lutjeve fetare. Ka pas raste që në të kaluarën kur s'ka pas kësi tempujt fetar, i kanë shfrytzuar edhe vendet, cilat kanë qenë përshtatshme në një farë mënyrë për mendoj. Madje edhe nëse kanë qenë vende ku kanë pushuar bakteria, ku kanë mbrizuar bakteria, kanë qenë mbrizje, edhe nëse dëmtohen këto, atëherë gjithmonë është mendu edhe gjithmonë është besu se zen afti ose ati. Do thotë një farë ndëshkimi për dëmin që e ke bërë ose për ndërhyrjen e dhunshme që e ke bërë në një rend natyror, i cili është njëkohësisht edhe rend simbolik, edhe rend normativ kulturor. Këtë e kam shpjegu pak më gjërësisht, sepse thjesht nuk kam has në asnjë analizë, asnjë shkrim, as që është përmend si vlerë, kështu as si koncept në përshkrime ose në përstudime ndryshme. Masandej janë këto tjera, për shembull si puna e bekimit, si puna e mallkimit, si puna e shembullimit, që ka të bëjë me... Kjo është interesant për shkak se më ka dashur me një farë mënyrë me kriju termin ose me gjetë termin adekuat për fenomenin i cili realisht ekziston. Ka si në natyrë, për shembull të dronjt, të shkëmbejt, madje kanë herë edhe të vargmalet e tjera, ato kanë ose gurët e caktuar, për shembull, kanë herë japin forma të çuditshme që përngjajnë në trajta ose në forma organike, qofshin ato njerëzore, qofshin diçka që ju përngjan organeve të njeriu, për shembull si syrit ose dorës ose këmbës, fërkemit e tjera, ose eventualisht trajtave ndryshme të kafshëve për shembull, ose diçka. Edhe nuk kanë fenomen, nuk kanë emër këto fenomene. Fenomene ekziston sepse kur i përngjan, diçkafit, atëherë krijohet një legjend, krijohet një gojdhan, krijohet një kult ose një bestytni rreth atij objekti, por nuk ekziston emërtimi për këtë lloj fenomeni kësaj. Atëherë jam shërbyer me fjalën shembullim, sepse në farë mënyrë fjala shembullim në kupton një farë si pasqyrimi, si mostre, si një farë reflektimi i diçkafit. Edhe ka shumë kësi fenomene, ka këtu në libër janë fërkemt, cilët mendohet ose besohet që janë fërkem të Krasniqve ose të mujit ose të herojve të ndryshëm, kështu legjendare tjera. Edhe krijohen legjenda, masanej kulte, edhe mbesin pjesë e trashëgimisë që janë shpirtërore të popullatës. Ndërsa kisha dashur vetëm pak diçka rreth ju lutem. Se ky lista, e këtyre koncepteve është bukur e gjatë dhe nuk mund të flasim për gjithë atash, por si përmbledhje e përgjithshme e gjithave tyre është shejtrimi. Shejtrimi i gjërave, objekteve, i sendeve të caktuara në natyrë, siç janë për shembull majt e maleve, ose burimet e ujit, ose trungjet e vjetra, rreth cilave krijohet ose është krijuar një farë kulti ose një farë miti. Vendet, hapësirat e shenjta, do të thotë cilat janë natyrë, po ashtu e ka një farë funksioni ekologjik, sepse ekziston një farë kujdesi veçantë në raport me to, një mbrojtje kështu strikte, sepse natyra e shenjtës është e tillë, e cila krijon një farë distance në raport me atë profanën. Është një farë heterogeniteti, është një trajt tjetër, është një formë tjetër, edhe për me ju qasë asaj, nevojitet një farë
rituali ose nevojitet një farë procedure që e veçantë për me ju qasë asaj. Është interesant këtu e kam shpjeguar raportin me të shajtën si që funksionon ose si që është në fakt në teren. Kom pasë njerëz e krijojnë një farë distance, kanë nevojë me njoft, kanë nevojë me ditë vërtetën çka është e vërteta, mirë po e vërteta jepet në formë të klishes ose me rrëfime shumë të shkurtra, cilat është shumë vështirë me depërtu në brenda tyre për me kuptu të vërtetën se çka është, edhe pse ka mbet një vend, themi si që janë majt e malave, për shembull si maja e Libetenit ose maja e Pashtrikut ose krojet e caktuara, për shembull, ose ndrojnjt e caktuar, që janë me dhjetra e ndoshta edhe me qindra në Kosovë që konsiderohen shajt. Pase mund të jetë një shembulltyre majës së Olimpit, me që perëndit grek jetonin në Olimp. Këto janë praktikat vjetra kulturore që gjenezën e kanë do të thotë në kohra shumë të lashta, edhe kanë bjetu. Kanë bjetuar në mënyrë kështu të heshtur, në mënyrë të qetë, pa dramaticitet, pa publicitet. Do thotë edhe populatat lokale vazhdojnë ta respektojnë atë traditën e vjetër, cilën e kanë trashëguar prej brezave. Mirë po, mendoj që këto vende, cilat nga njerë grumbullojnë shumë njerëz për festa caktuara ose për ditë caktuara, në këto vende do duhet kishte kujdes edhe shteti, sepse në ato tubime popullore, spontane, që bëhen tradicionale, mungojnë ambulantat, mungojnë patrullat e policisë, mungojnë grupet nështë që do të duhet kujdesin pak për higjienën, për pastrimin e për gjëra kësaj. Profesor, u cekën rastet që keni pa, keni vëzhgu dhe keni fotografu, keni incizu. Dhe para disa ditëve ju e patët një ekspozit të realizuar në Prishtinë dhe ekspozitën e keni shëndruar një katalog me fotografi të ndryshme. Një pjesë e tekstit që më bani shumë përshtypje ishte fjalia ku thoni se etika na obligon, estetika na çliron. Kisha dash ta marrë interpretim për këtë se çfarë ju obligonte dhe çfarë ju çlironte më pastaj. Po, përpos që kishte fotografi shumë të mira, landscape shumë të mira ashtu. Ishin edhe pak më herë nuk deshta të ndërhyj, po disa gëdhendje apo skalitje, duken si skalitje, si skelete peshqish, apo ato a janë të skalitura, apo vetvetiju duken ashtu. Mendoj, ka informata për ato? Domthonë, spaku dy fotografi janë ku vrehet imazhi i peshkut. I peshkut, apo. Këto janë fotografi që i takojnë asaj që quhet art shkëmbor. Këto nuk janë natyrale, por janë artificiale, janë gdhendje, janë skalitje me dorën e njeriut, por janë të lashta prej parahistorisë. Këto janë motive cilat faktikisht i takojnë periudhës ndonë se matjet e sakta nuk janë bërë, sepse janë ato metodat. Elemente arkeologjike fund janë. Po, është fushë e arkeologjisë, por nuk është vetëm e arkeologjisë, sepse me këtë fushën e trashëgimisë që quhet art shkëmbor, këtu merret edhe etnologjia, edhe antropologjia, edhe semiologjia, sepse ato janë shenja që kanë kuptime, kanë domethënie të caktuar, kanë mesazhe, edhe duhet me ditë me dekodu, me zbërthy, me ndërlidh mes veti, edhe me nxjerr mesazhin që e thon. Spaku dy fotografi domethënë, cilat janë katalog, e kanë imazhin e peshkut. Njëra është në sipërfaqe të shkëmbit, në Zatriç, në sipërfaqe. Edhe është interesant sepse peshku është bifacial, domethënë bicefal, është me dy kokë ose me dy fytyra. Që ky motivi ose kjo imazhi bicefal është është shumë i lashtë, shumë i vjetër. Masandej është edhe në antik, është ai mitologjinë romake, është Janusi, një hyjni e cila i ka mbrojt portat, ose vend kalimit, për shembull grykat e maleve ose portat e tempujve ose të kalave e tjera. Thotë një hyjni që është kujdes edhe për brenda edhe për jashtë. Edhe do thotë këtu është një simbol i cili pasqyron në farë mënyrë një motiv ose një mit shumë i lashtë.
E në fotografia tjetër është peshku është me një kokë, nuk është bicefal, është me një kokë, por ajo është në shpellë, për dallim prej këtij të parit, ajo është një shpellë. Po, është një shpellë i gravuar, janë edhe disa simbole tjera, që abstrakte kryesisht, por simboli i peshkut është shumë realistik. Kështu është vizatim shumë i qartë, është i gravuar, me thellime, kështu me detaj, skalitur bukur, pash. Nëse mundem tash në atë pjesën e partë. Çka ju obligonte dhe çka ju çlironte? Bëni përshtypje si kjo puna cilën e kam bërë në terren, është një punë 10 vjeçare. Dikon 2007 kam filluar, atëherë pa ta filluar edhe me studimet e doktoratës edhe doja ti përcjellja kështu, merrja pjesë vetë në për rituale, ose në për festa, ose ti vizitoja vetë, ti sheja me sy gjitha ato pikat simbolike, ose kultike, në farë mënyrë cilat janë pjesë e asaj trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore të popullit në Kosovë, edhe përdorja do të thotë teknikat e metodologjisë vizuale, siç është aparati dhe kamera, të dyja i përdorja. Kam edhe xhirime shumë përveç fotografive të cilat i keni pa në katalog. Qëllimin e kisha për me regjistrua sa më detajisht këto faktet, sepse vetëm ajo çka e sheh, ose vetëm ajo që janë dy gjan, është e mangët, nëse nuk e ruan gjithmonë imazhin. Kur e ruan imazhin, atëherë e ofron, e largon, kështu edhe i sheh detaje tjera, edhe mbushesh në farë mënyrë, ose i furnizohesh me plot informacione tjera, cilat nuk arrin aty për atë, sepse kur je në terren nganjëherë je edhe ndoshta i ngatruar ose i hutuar ose ose në bisedë me dikën, ose edhe nuk mundesh gjithmonë me i zanë gjithat. Kam përdorur do të thotë këto teknikat vizuale, edhe mirë po kam pas gjithmonë atë një farë ndjenje të përgjithësisë, edhe një farë kushtimisht, po them një ndjenjë të fajit, sepse nganjëherë ato ritualet ndodhen për qëllime shumë intime, shumë personale, shumë private. Edhe nuk është fort etike, nëse fotografon ose nëse xhiron në ato momentet kur dikush ka një hall, kur ka një problem, edhe mendon ose kërkon ta gjejë një zgjidhje ose një shpëtim për problemin që e ka. U dash që kem shumë kujdes, kjo është ajo pjesa obligative, do të thotë, ishte një ngarkesë për mua, edhe natyrisht që shumë herë hiqja dorë fare prej fotografisë ose prej xhirimit, sepse nuk doja ta pengoja atë privatësinë, ndërsa në raste tjera bëja fotografi prej largu, ku nuk ndërhyej në atë privatësinë e njerëzve, edhe kryesisht dhe fotografitë e prezantuara janë pak a shumë fotografi që duken prej distancave, ndërsa ajo ana tjetër estetike ose artistike e cila thosha se çliron, është ajo sepse vërtet pamjet në ato vende simbolike, po them, ose në ato vende kultike ku zhvillohen ato tradita ose rituale popullore ose tradicionale, pamjet janë impozante. Nuk është e rastishme që janë zgjedhur ato pika ose kanë bjetuar ato pika si pika kultike ose pika mitike, sepse pamja e tyre është impozante. Ato janë ose maja të maleve, ose janë struktura, formacione shkëmbore të çuditshme, interesante, edhe duken bukur kur i sheh prej largu, por edhe kur jenë to, edhe sheh horizontin ose sheh peizazhet prej tyre, po ashtu duket bukur. Të dy janë duket bukur, janë pamje impozante. Kështu që këto pamje, nëse ke atë dellin artistik, ta imponojnë në varë mënyrë dhe të përmbushin, çlirojnë në kuptimin e artistik, sepse kishte fotografi të mrekullueshme, kishte po. Faleminderit. Paramendo përjetimit që mund të ketë qenë, domethënë, në tërë ato bukuri që i ka dhe Kosova, që po, është vërtet. Shumë pak i dim ndoshta, pak i kemi hecur, i kemi shëtitur ato shtigje. Profesor, ju pash edhe në folklorit ju kishit hy, domethënë, për të studiu, sepse këto gjana përmendet megjithatë në folklor, qoftë parcialisht.
Po edhe ju flisni do më thonën për dy kulte, unë do shta edhe për trikë, se kisha futur edhe gurin këtu, sepse e di nga përvoja ime personale. Kemi objekte kulti, si themi kështu pagane, si guri i bollos ose guri i shpume tjere. Po janë edhe dy kultet të tjera, pak më erdhi përmendet shkarazi, kultin e malit edhe kultin e drurit. Cili është shpjegimi juaj për rëndësinë e tyre në raport së ndërtimit kësaj metafizikës apo ekologjisë sakrale? Po, këto edhe guri edhe druri, të dyat janë elemente edhe të përvojës njerëzore, por edhe të kujtesës njerëzore. Lashtësia e një popull. Po, lashtësia, simbolika. Po. Por janë edhe elementet përvojës, sepse edhe guri, edhe druri janë edhe materialet që janë përdorur për shumë funksione. Numri funksioneve tyre dhe manë është shumë i madhë. E sa i përket kësaj lidhjes që pyetjes dhe manë direkte për lidhjen për kultin e malit edhe drurit, këto të dyjat kanë një ngjashmëri. Dhe manë e kanë vertikalitetin. Vertikaliteti simbolikisht nënkupton lidhjen e tokës me qiellin. Dhe në literaturën etnologjike, antropologjike që merret me simbolikat e ndryshme të natyrës, këto janë si aksis mundi, si boshti botës, në farmënyrë një lidhje direkte e tokës me qiellin, ose prandaj edhe majët e maleve janë adhuruar ose janë konsideruar çajta, ato madje edhe në religionet institucionale ose religionet aktuale, ka majët maleve që konsiderohen çajta, ose male që konsiderohen çajta. Thotë ky sakralizimi i maleve ka qenë traditë e lashtë prej kohërave shumë vjetra, edhe vazhdon mbet gati çdo popull ose çdo vend i ka dikon ka ndonjë mal ose ndonjë pikë kështu referente, domethënë që e konsideron. Për shembull, në Japoni është ai mali Fuji, cili turistë prej gjithë anëve të botës shkojnë dhe vizitojnë, se konsiderojnë mal çajt. Edhe në fakt ka sidomos Azia, është plot gati lindja e lartë, por jo vetëm e lartë, por edhe e mesme edhe e afërme. Ka shumë kësi male që konsiderohen çajta, ka rituale ndryshme, ka besime ndryshme që lidhen me to. Në anën tjetër ka edhe si trashëgimi, si që përmenëm më herët, si ardë shkëmbor, sepse gjeneratat e hershme, qysh në parahistori, i kanë lënë shenjat e tyre ose gravimet e tyre, sepse ato kanë qenë vende kultike. Ardë shkëmbor në kuptoni edhe gdhendjen e shpellave në përgur, me siguri. Kjo është një trashëgimi shumë specifike, shumë e veçantë, edhe për fat keq nuk është e njohur sa duhet, jo vetëm në Kosovë, por edhe në regjion, kisha me thonë. Ne, sidomos në Ballkan, ne jemi shumë të koncentruar kështu në problemet politike, etnike, në etnicitetin, në origjinën tonë etnike, në atë kush është i pare, kush është vendasi, kush është i ardhur, etj. Edhe duke u marrë me këtë periudhën vetëm historike, një farë mënyrë kemi anashkaluar periudhën parahistorike. Një farë mënyrë sikur ajo periudha parahistorike është pak a shumë e përbashkët për gjithë. Është ajo periudha e cila nuk janë definuara etnitë, kombet e këto, ajo është periudhë, është trashëgimi njerëzore faktikisht, është trashëgimi e cila ka vlera universale. Këtë trashëgimi nuk e njohim sa duhet. Unë jam interesuar gjatë këtyre viteve sa kam bën terren, kam hulumtuar edhe kam gjetë disa lokalitete që kanë këtë trashëgimi ardë shkëmbor. Këtu hynë këto gravimet, ato gryrjet që i bëhen sipërfaqes të shkëmbit, ose eventualisht tavanit të shpellës, ose mureve të shpellës, edhe vendosen bëhen si simbolet ndryshme, në shumë raste janë simbole abstrakte, por kryesisht në Kosovë janë simbole abstrakte, pa kaq si simbole realistike, sikur që është ai puna e peshkut, edhe është figura një dreni, një dreri, domethënë vlashnit prizrenit. Shumica e simboleve tjera të gravuara janë simbole abstrakte, geometrike, ka katror, ka zigzake, ka rrethe, spirale,
ka kështu 4 orë de fesht, ka kësi Asterix, që thonë këtyre formë të yllit, edhe arbolet, dhe këto vijat që i përngjajnë imazhit drurit. Thotë këto janë pak a shumë ato. Në fakt është jashtëzakonisht e pasur ajo motivet janë jashtëzakonisht pasura, motivet që vrehen në artin shkëmbor të Kosovës janë shumë ngjashme me motivet që vrehen edhe në për vende tjera të mesdhevët, duke filluar prej Spanjës, Portugalisë, Francës, Italisë edhe Shqipërisë. Mbase mund të jetë ndonjë kulturë mesdhetare fenikase e vjetër. Mendoj që është shumë para fenikase, është më e vjetër se fenikase, janë definitivisht kultura parahistorike. Po lexime nuk janë bë mbi këto. Në Kosovë nuk janë bë matje të sakta, kështu që ende nuk mund të themi saktësisht se cilës kohë i takojnë. Mirë po matjet që janë bërë në Spanjë, në Portugali, në Francë, ato shkojnë deri në 40.000 vjet vjetra. Ose në Itali, për shembull, është ai regioni Val Camonica që quhet, edhe që po ashtu motivet e artit shkëmbor të atij regionit janë shumë ngjashme me ato që gjenden edhe në Kosovë. Domthonë këto arbolete, spirale, zigzake, vija, masane pika, kupulit që thonë, janë po ashtu edhe atje edhe këtë njëjtë. Interesant. Profesor, sot dim që në shtetet evropiane, në shtetet perëndimore ka ligje të forta, ligje të hekurta për mbrojtjen e natyrës, mbrojtjen e ambientit në përgjithësi. Po mbase ne nuk besoj se duhet mburremi për Kosovën, ndoshta se për rajonet tona, për shi edhe Maqedoninë dhe Shqipërinë, mendoj po Shqipëri ka debate të shumta për çështjen e ndodhjes së ambientit. Në anën tjetër, domethënë shohmi si një lloj ndjenje, një lloj, sepse edhe ju kur e trajtoni çështjen, domethënë respektimin e keni në funksion, domethënë metafizikën ose këtë sakralizimin e keni në funksion të asaj që mirëmbahet, truhet. Si mendoni, domethënë se kishni përmend në libër edhe këtë çështjen e fshatit apo kthimit në fshat, rikthimit në fshat pas periudhës apo periudhës luftës, po them pas këtij periudhës tranzicionit, nëse akoma vazhdon ky tranzicion. Si duhet vazhdohej më tutje, domethënë, të kemi ligje të forta për bri ligjeve, të kemi edhe në farë mënyrë një lloj iniciative për respektimin e këtyre kulturave popullore, apo edhe të merren edhe masa të tjera, si çështja, siç e biseduam për futjen e lëndës së ekokulturës nëpër shkolla. Po, kështu. Realitetin e kemi kogja katastrofik, për fat keq. Sa i përket ligjit, ato shpeshherë edhe ekzistojnë, nuk është problem për ekzistencën e tij, po problemi është me zbatimin e tij. Në realiteti, kur thash është katastrofik, mendoj në atë se ne vërtet kemi një natyrë të bukur, por mjedisin e kemi të dëmtuar. Në disa raste janë krijuar pamje të shëmtuara. Kjo është ajo ana paradoksale, kur diçka e bukur shndrohet në shëmtuar. Edhe jo vetëm e shëmtuar për sy ose për pamje, por edhe dëmshme edhe për shëndetin, edhe jo vetëm për shëndetin ton si njerëz ose shëndetin njerëzor, por edhe jetën në përgjithësi, për biodiversitetin, për ekosistemin. Ne po e varfrojmë botën me këto ndërhyrje ose me këto shëmtime që po ja bëjmë natyrës. Se ikun zogjt, ikun në farë mënyrë paksohet biodiversiteti. Nuk jetohet në ndotje ose në dhunë ose në kësot biotopesh, po. Çka është ka ndodhur më aktualisht, është ka ndodhur një farë zgjimi i pasionit. Mund të themi edhe një ngritje vedijes, por unë e marr pak si me rezervë anën, sepse nuk mjafton vetëm ana racionale ose për pa u lidh pak edhe me anën emocionale, edhe me atë anën simbolike, që më pak me u identifiku pak më tepër me natyrën ose me mjedisin. Do thotë ne nuk mjafton vetëm ta kemi një mjedis të pastër, por të jetojmë në një mjedis të pastër. Do thotë, nëse ne posedojmë, ne përsëri nuk do të
se ne kemi poseduar edhe më herët, por nuk e kemi trajtuar si duhet. Do të thotë ne duhet ta kuptojmë veten se duhet jetojmë në një vend ose në një hapësirë ose në një mjedis i cili është i pastër dhe i pasur. Kohën e fundit, do thotë është zgjuk i pasion të trinj, sidomos, për çdo fundjavë, derish mund të themi se edhe gjatë dimrit edhe gjatë verës, me qindra e me mira trinj, por edhe familje janë nëpër bjeshk, janë ose duke bërë hiking, duke me shoqata ndryshme që merren me hecjen male, ose dalin nëpër vende pikniqe të ndryshme. Thotë është masandej është kthyer në farë mënyrë interesimi e kujdesi për fshatin ose për çmanat e jetën pak a shumë ma autentike, ma tradicionale që ka qenë. Edhe ndërtimet kur po bëhen shumë raste nëpër fshatra po bëhen atë stilin tradicional ose po renovohen shtëpitë e vjetra sepse po rivalorizohen në farë mënyrë ajo vjetërsia, po ju pëlqen, po ju duket pak ma intime në farë mënyrë, ma estetike, ma e këndshme, ma relaksuese ajo. Edhe ma e afërt, po. Edhe ma e natyrshme në farë mënyrë, ma e natyrshme. Edhe këto janë ato tendencat e reja, edhe unë njëherë për njëherë kam tash në plan të punoj pak ma shumë në këtë drejtim. Çka është ka ndodhur me ekokulturën, duke u bazuar në kulturën moderne. Jo tash në kulturën tradicionale ose popullore, por në kulturën moderne. Fakti që është kthy një farë pasioni për natyrën, për jetën ma të bazuar në ma bio, që thonë, edhe ushqimin, edhe gjithçka. Kjo është veç një element i ri që ka hyrë në kulturën tonë. Profesor, ne fatkeqësisht edhe në fund të emisionit, nëse ka diçka për të shtuar që ka mbet pa thënë, mund ta thëni tash. Nëse jo, uroj që të takohemi ndonjë event tjetër, ndonjë rast tjetër dhe zhvillojmë ndoshta detajet të këtij studimi, mbase për mendimin tim është shumë relevant. Dhe zhvillohet edhe këndej në Maqedoni, se këtu kemi troje, fshatra, objekte, male të ndryshme, drunj të vjetër, që student ndoshta të ardhshëm të antropologjisë, dhe etnologjisë, dhe të sociologjisë, do të mund të merreshin me këto studime, mund ta pasuronin këtë opus, le të themi ashtu, të mistikës apo mitologjisë popullore shqiptare. Po, faleminderit shumë, dhe njëherë faleminderit shumë që më keni ftuar për të biseduar për këtë hulum teme dhe për këto fusha që më të reja studimore. Konsideroj që ka shumë punë ende për të bërë, thotë nuk kam asnjë së më shkon ndërmend me thanë që kam vendos pikën domethënë këtë punë se është tepër larg kjo punë për me vendos pikë, por ajo që ndi si satisfaksion është se janë hapë fusha të reja ose pista të reja të hulumtimit, pista të reja të cilat duhet të zgjerohen edhe duhet të zbatohen, të realizohen si hulumtime, e ato gjithsesi që duhet të ndërmarren edhe universitetet, departamentet, edhe institutet e ndryshme. Pse jo edhe agjencitë e ndryshme që merren me çështjet caktuara të mjedisit, të jenë më të kujdesshme në ruajtjen e trashëgimisë natyrore, sepse trevat tona janë të pasura me biodiversitet. Në aspektin e pasurisë natyrore janë jashtëzakonisht begatshme, edhe si pamje kështu, jo vetëm si pasuri, por edhe si pamje, si bukuri. Edhe ne duhet jemi shumë më të kujdesshëm këtë aspekt, edhe të realizohen hulumtime, cilat hulumtime i ka përcjellin ato vijat e ngushta disiplinore, sepse këto janë hulumtime interdisiplinare. Thotë këtu implikohet edhe arti, se lemo shkencat e ndryshme. Thotë ne duhet mësohemi, të çlirohemi, të dalim prej atyre binarëve të ngushtë disciplinar, edhe të bëhemi më fleksibil në kuptimin e hulumtimeve, të kalohet lehtë prej një fushë në fushën tjetër, të integrohemi për projekte të ndryshme hulumtuese. Është dëm i madh që nuk bashkëpunojmë sa duhet në shkencat humane ose sociale me shkencat natyrore.
sidomos hulumtimet e fushës mjedisit ose të natyrës, ato duhet patjetër që të bashkëpunojnë edhe biologët, edhe ekologët, edhe kimistët, me sociologët, me antropologët, me tjertë. Pajtohem, besoj, po ashtu duhet jetë, sepse është, edhe ju e kishit cekur gjatë, gjësa po lexoj librin tuaj, se janë studime interdisciplinare dhe ndoshta kohëve të fundit janë më të efektshme dhe më të dobishme, sepse japin një perspektivë më ndryshe në qasje ndaj çështjeve të ndryshme studimore që ne kemi të bëjmë. Mirë, pra, ju falenderoj që ishit në studio, uroj që të kaloni qaste të mira në Shkup. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, ne ju afrohemi fundit të emisionit. Uroj që të keni kaluar qaste të mira, po ashtu të kemi kuptuar gjithë së bashku rëndësinë e biotopit, biosistemit, natyrës dhe metafizikës apo spiritualitetit që fshihet brenda natyrës dhe raportet tona të ndërtimit me natyrën. Ju ftoj që të mbesni akoma me televizionin Shenja, miru pafshim dhe natën e mirë.